sapo arritëm të dhomën, erdhën dhe valigjet, tani t'ju tregoj pak dhomën, këtu është hyrja. Këtu kemi dollapin, këtu kemi banjën, por tregoj banjën meqense është e para këtu dhe është, nuk e di, një mrekulli, o zot sa lodhur që jam. Shkojnë edhe këtu, kemi një pasqyrë për çdo ditë outfitet. Kalojmë këtu, këtu ishte dushi. Nuk e di, çdo gjë është me detaje këtu. Këtu kemi garderoben për gjitha veshjet. Dhe vazhdojmë këti nga dhoma. Këtu është një krevat, king size. Këtu kemi një zonë që ullësh, por kjo tritare hape dhe ka pamje, shumë e bukur. Këtu është balkon, nuk e di çfarë, është natë, nuk do e hapë, nesër do hapim. Këtu kishin shënuar emrin e Rogertit. By the way, ky është hoteli që ne po qëndrojmë, është fantastik, edhe pse është pak larg, por këtu është totalisht experience tjetër. Dhe çdo gjë, nuk e di, është fantastike. Shikoj një pak të mini barën se lezetshëm që ishte. E hap këtu dhe të ran, të dalin të gjitha. Për kafe, për çaj, çfarë do lloj çeshe. Ne të duam, ne si jemi alkoholist, kështu që asë njëri. Se interesante, me përqyën këtu gotat. Super. Tu kemi kafen, është frigoriferi, unë i futa këto të mija që kështë marrë me vete, gjatë rrugës. Dhe tani jemi shumë të urritur, do ikim të restorante se fëtishëm. Thirë sa bëm check-inin, që mos të shkon të më vonë. Edhe leti i kem. Gjerti ka dhe ljash. Ok, nga të që të rëdhullosh, të jeshtë super bukur. Gjese si unë po dalë. Se nuk kemi më ko për të humbur. Kemi dy valigje të mdhaj nga 20 kg dhe një dorë. Tu kam fëtë gjitha shapkat. Se zdoja, kësha friken. Gjese si nuk ose do humb valigje, po frika është. Dhe një ike. That is your order, yes? Yes. YouTube, nuk e se tani po gjen pak moment që të flasi. Ne sa po kthehemi nga pishina. Sot nuk është se kemi filmuar ose bërë ndonjë gjë specifike, kemi ngrënë mëngjesin, u bëm gati, donëm tek pishina. Edhe, okay. Jam skandal. Tamam si ku kthesh nga pishina, por mirë, gjithsesi. Pak ndë duke me gjitha. Edhe nuk kemi folur fare këtu në këtë video, kjo është një vlog i ri mbas sa muajve, mbas një muaj gjys. Gjithsesi, unë ndërkohë do has një kontim që është jogurt me fruta. Edhe ndërkohë që do haja, thash pse jo të flasim këtu, duke qenë se sot nuk kemi dëgjuar fare. Jo sot, në fakt si që keni vënë re, nuk është se kam qenë shumë aktive në YouTube, por besoj dhe juve më kuptoni. Nuk më them që kam qenë e ngarkuar, vetëm e ngarkuar, si që kam qenë gjithmonë, por është një periudhë delikate që ti jo gjithmonë je në të rrezim me mundin, jo gjithmonë je gati për të bërë i qinë gjëra që ti ke për t'i bërë zakonisht, por ndërkohë ti duhet t'i bërë, sepse jam për t'u bërë dhe s'ka kush t'i bëj tjetër, flasim për gjëra që bëj unë. Edhe ndaj nuk kam qenë aktive në YouTube, që është e vërteta, por nëse unë nuk kam marrë kamerën, e kam hapur dhe kam bërë video. Kam bërë video këtë gjë, thjesht nga që jam bërë copa-copa dhe më kanë qëlluar 2-3 ditë pauzë duke qënë se te për e fokusuar në punë që bëj. Ashtu kam betur pa u postuar fare vlogu, nuk një betur pa vlog. Kështë fa im, e di, por që farë bëjmë.
kështu kemi qenë të për ju. Ju gjithkohës të motivuar përse për kretë kësaj anë, po një më mirë. Unë të kam hyrë në muajnë në 7, të një duhet me bë paka update për gjithë jetën që këto 2-3 muaj unë s'kam postuar. Video fundit nduke të ka qënë kur ishim në Korçë dhe aty madje s'kam folur shumë se është bërë shumë me shpejt si gjë, si video. Gjithsesi, më mendova të një që erdhe në Dubai, ime pushime, pa tjetër që kemi rasin për të bërë video, nuk ka justifikim. Edhe do mundohem të bëj video të bukur, nuk dua të zgjatem shumë me mua bet, se dua vërtet të shijoni tamam si një video, si një gjë shumë të bukur, duke qenë se ky resorti që ne po qëndrojmë është tepër i bukur, jo i bukur, po është vibe që unë dua gjithmonë kur shkoj me pushime. Plus asaj, ne do lëvizim dhe në për plazhe, dhe më thonë kam spikatur 2-3 plazhe që unë kam dëshirë të vizitoj, që nuk pata mundësi të vizitoj kur isha herën e parë, pra ka qenë fiks vjet në këtë periudhë që kam shkuar në Dubai me Eroin dhe Rogerti, që erda. Ndërkohë kam hapur gjitha make-up-e këtu sepse vdes të bëj make-up-in në balkon. Edhe këtu është hije, fryen pak air, edhe mund ta bëj lehtësisht. I hapa të gjitha këtu se do ulem këtu ta bëj make-up-in. Qef o qef. Çfarë ha Rogerti dhe çfarë po haja unë? Jam bërë gati, kam bërë dhe make-up-in, t'ja u tregoj se nuk është se filmova. Ja ku jemi këtu. Edhe ti u tregoj, po, gati dhe Rogerti. Shpar ke veshur, na tregoj pak. Me pasponin me të ri nga Mitjeli Studio, është shumë e bukur. Të shkan shumë, edhe ngjyra. Më pëlqen shumë ngjyra, relativ. A ti pse pëlqen materiali, gjeni pak. Si ka hekurosur gjitha rrobat vet dhe tha, sa po pëlqen ky materiali, ndërkohë që po hekuroste. Ti s'ka fajsë, nuk kurse ka prekur më përpara. Ne i të tregoj dhe veshën time, edhe ky është seti nga Mitjeli Studio. Dhe shikoni ka një lloj shkëlqimi shumë të bukur. Është ky kropi, vata. Tani normalisht që duke dhe më bukur për dikoj që ndoshta është pa bark, por edhe me bark shkon shumë. Ky është fundi, ka këtë hapen këtu. Edhe është i gjatë. Gjithashtu këto janë takat më të reja, po i vesh për herë të parë. Si kam ruajtur për këtu. Edhe kjo është veshja jonë për në dark, tani po dali për të ngrënë diçka ose për të pirë diçka, edhe pse kemi ngrënë. Edhe kështu nuk është se kam filmuar shumë, se jam marrë duke u bërë gati, duke parë veshje, duke jenë dark, janë shumë veshje. Nuk është se kam bërë mujtë ai, nuk janë kam treguar. Kjo është dollapi, tani për momentin është i çikë rëmuj. Por, nuk e di, këtu ka karamele, karamele, karamele. Të gjitha janë të bukra, njëra me bukur se tjetër. Në tim që në beshën e para më jetë. Okay. Ikim të një dalim? Është qanta. Telefoni, edhe... Ikem, se është bërë errësirë jashtë. Po. Në baba? Ku ka pasyra të një? Hajde jeta. Dhe marrë zhupin. Të më të kini për ty në shta për më. Hajde. Së është i vetëmi. Së dhe frenë. Në kërë gjata. Shikoni, tani kështu duket gjatë natës. Shumë bukur. U, dhe më apish pak se arrova të marrë atë adaptorin që ka lënë fotot nga aparati. Shikoj pak këpucët e mija si të zëllojnë.
si zoj. Co bude všichni? Ne sa bëjmë këtyre në dhomë, mbaruam darkën dhe unë gjitëm lartë tek dhoma jonë. Edhe jam ndruar, si që shikoni, kam veshur rrobë pijame, tani më duhet të heq make-upin, edhe të shtrihem, nuk është se kam ndonjë gjë specifike për të bërë. Thjesht të heqim këtë make-upin. Edhe yes, këto janë gjitha produktet që unë po përdor. Kjo është krem i strijave për ju goca nga YouTube që ndoshta nuk më ndiqni. Të gjitha kjo është kontra njërëzë rogertit. Edhe kështu. Tani heqë make-up. Nga make-upi dollëm pa make-up. Unë ndërko po bëja video në Instagram, që po të rëgoja hapa dhe harrova të ndisja kamerën këtu. Kështu është. E i sa të mësojme me faktin që duhet të bëjmë vlogs. Gjithsesi, bëra rutinën, shkëllqen fytyra. Shumë mirë. Edhe Rogerti, Rafika, po bën hekurin e robave, për qënë se janë të gjitha lino, a i vazhdo në teku rrës, se këshën gëllur njësa pa hekur. Mirë më njësi, jemi zhuarë se të është tita tjetër, ose sot vlogët, në të shkojmë të më njësi, është pak problem se jemi dyur para dhe të kuqenë se pam pak Big Brother, më shumë shtukon se nuk është se kishtë në të një gjithë interesante, por që do zdo në kapi ora një gjysëm dy këtu, gjithë që është gëgja vonë, kur ndërko atje është ora normale, shtu që jemi vërtet shumë të lopë. Hajde tani, ja bëm njëri tjetërit ka gjysëm ore, hajde, qojmë, ikim, si jemi vonë. Vonë, sëpse do hajmë gjesin, do bëjmë gati, dërsa dalim e të nora shumë, shumë shpejt. Këte janë të jetë, a vë të mijet? Mijet. Vë të mijet, ku janë? A janë kështu. Të vishim shakot dhe dhe ikem, se duket se, po. Dhe qëfar kemi bërë, kemi arru të marim nga të kokat që futën, nga të anglezët, edhe vetëm të kjo priza këtu më të futët kjo kajku se jonë dhe herë pas herë nuk është dhe merë kajkim telefone. Së është mbushu, ka një gjithë natën dhe së është mbushu farë. Dovolëm në.
arritëm, uana në uangë. Mëngjesi, sot jam shuar herët. E shumë herët, por pak të më herët se ditë tjera dhe kam bërë një kafe vetës. Ta një sa u zhua dhe Rogerti. Mëngjesi. Ta një... Po, të veshur këtë setin lino. Në gjasë pijama, nuk është pijama, por thjesht më pëlqen ideja këti setit. Ta vesh për shembull në për shtëpi, është shumë i bukur. Jemi këtu. Tani, do ikim të hamë mëngjesin, që të mbarojmë po mëngjesin, vim dhe të bëhemi gati dhe të dalim, të shijojmë edhe këto ditët e fundit, kështu që let's go. Mbrëm kam bërë një dush edhe kam thut direkt gjumë, ndaj nuk kam filmuar fare, edhe kështu, sa u këthujem se ishim lodhur. Kam bërë një super dush, kam një orë që jam një dush, ose duken se janë skuqur gjithë zona syve, edhe kisha e shumë nevoj, se jam lodhur sot, lodhur, me ka qënë tite i gjatë, plus që vapa që ka Dubai është një loj vape si zagushit gjithë kohës, dhe me thënë, e keni prasyu shkore zagushit në Shqipëri? Është lloj vapi që të zë frymën edhe kisha aq shumë nevojë për këtë një orë dur se nuk e keni idenë. Plus që këtu, nuk e di, presioni që ka të bë masaj këtu, mbrapa sa nuk e keni idenë. Të një, unë nuk kurse kam fërë shumë të kjo video që është dhe vërtetë, më duhet të rëgoj se më shumë hapsira gjyra që nuk keni për levizur. Që është të vërteta është në vende ku kam qënë, qëndruar, në thënë ku kemi qëndruar, ka patur muzikë dhe normalisht prej muzikës nuk mund të bëj videon me të foljur, shu që ndaj dhe s'kam foljur, tani ndërko të hidratojmë pak trupin. Edhe kështu ne po kalemi shumë bukur, është gjithçka fantastike, sidomos ky resorti më pëlqen në çdo detaj, dhe më thënë të duhet një javë të eksplorosh, edhe pse ne dje nuk qëndruam në këtu në resort, por levizëm, edhe njëse do levizim, se mendoj se jemi dy persona që mërzitemi kur qëndrojmë në tjetin vend, sa dojë që vërtet është shumë i bukur dhe realisht nuk mërzitet, thjesht ideja që në Dubai ka ka shumë gjyra për të parë, sa ju se keni idenë, edhe me kam dhe njëherë paniku kur mendoj se qëfar do bëjë sot, ose sot për nesër, sepse duhet të eksplorojnë, duhet të shikoj shumë plajë, shumë vendet bukra që unë i kam parë, po janë aj shumë sa që gjithmonë do le kokën mbrapa duke thënë se zbën kur të vinë do njëherë tjetër, do shkoj të ky vendi, kështu që vërtet Dubai të ofron shumë, shumë gjëra, pra ndaj më pëlqen. Arsye pse zgjodhëm Dubai në tani ka qënë fare thjesht, në këtë periudhë që unë me Rogertin të bënim pushime, ishte i vetmi vend që është ngrohtë, edhe paka shumë t'i ofrohet gjitha. Kështu që nuk ishim vend dhe arsye tjetër ku të shkonim, kështu vendi më i afërt, sepse udhëtime edhe 5 orë më duket sikur janë shumë për udhëtim tani në këtë periudhë, por që ato me 10 orë, 12 orë, 15 orë, asë nuk e vinim në diskutim, ose do ngeshim pa pushime fare. Rogë është akoma aftot, nuk kurse mund të shkosh edhe të bësh plajë ose çdo lloj gjëje tjetër. Kështu që menduam këtu dhe realisht gjëja ka qenë e duhur. Thjesht okay, na mungoi roje shumë, por që
Po mundohem t'i marrim më të mirë në kësaj gjë, sepse realisht nuk kam më pushim për mua, as për Rogertin, sepse kur themi që filloj puna ose vulli një gjëja është për të dy njësoj, edhe për fëmijët, edhe për punën dhe çdo gjë tjetër. Kështu që ishte vetëm rast që ne mund pushonim dhe t'i jepnim vetës këtë lloj pushimi përpara verës, sepse në verë ne nuk e kemi të mundur të udhëtojmë dot, domethënë. Maksimumi nga gushti ose shtatori po lëvizim brenda Shqipërisë, nuk e di se çfarë do ndodh fare, as ja kam idenë. Në qershor pritet të linë, kështu që nuk kam asnjë lloj plani, uroj që unë të realizoj gjitha gjërat e bebit t'i vendos në vi. Nuk e di. Të shikojmë se si do shkoja. Okej, okay, ndoshta nuk është pamje e bukur kjo që po flas dhe po pastroj veshët, por janë gjëra jetike që i bëjmë të gjithë. Më sjell fryma kur flas kështu, pa ndalim, po nisë. Tani, do vendos pak kremin e syve, është kjo nga qyshja, pas kam bërë pis. Nga Biutene. Të marim farzoletat këtu. Edhe si që po thoi, hoteli është 10/10, më thënë super sugjeroj. Dhe po, ndryshe nga Olea që ishim vjetë në Zakynyt. Okej, okay, Zakynyt, nisë, në Greqi. Atje ishte only adults, nuk të lejoni fëmijë, kurse këtu pam shumë familjar, me shumë fëmijë, dhe kjo gjë më pëlqeu sepse kjo ta ofron dhe këtë gjë. I thash Rogerti sa mirë se po shikojmë ndërkohë gjitha vendet që të ofron dhe për fëmijë që ti kemi parasysh. Edhe më pëlqeu shumë sepse kishte mjaftueshëm turist të huaj që kishin nga 2-3 fëmijë me vete. Okej, okay, ato janë varet jeta që bëjnë, se unë do doja edhe unë i kisha zili kur shikoj, do doja të ishte roj me ne. Por, anyway, mos ta përmendim më këtë pjesë. Kështu, kështu që sugjeroj edhe për ata që ndoshta mendojnë për lëvizur me fëmi, ndryshën nga ne, por edhe qifte kishte pa fund, ma di gjysma qifteve ishin si puna jonë, që ishte goca është të zangru, ja. Nisë. Jam shumë e lodhë. Mi që hapa këtë video, po thash me qënë se unë do t'i bëj këto hapat, nërko që i bëj, po flas me juve, që t'i bëj update pak për pushime. Më kërse kam bërë shumë, mua bet me juve, kështu që e di që ju kam marrë malli, e di që me zi përpris një video, uroj që këtë video ta editoj dhe ta postoj në kohën e duhur, që unë kam dëshirë të postoj. Por është pak e vështirë, video dhe klipet janë sa në telefon, sa në kamerë, se nuk kam arritur dot gjithkohës me kamerën. Kështu që kam marrë gojë klipe dhe me telefonat dhe i kam marrë herë me telefonin tim të dy. Janë dy, njëri punës, tjetëri imi, tjetëri Rogertit dhe janë bërë lëmsh. Shumë duhet pak kohë për t'i seleksionuar ato video. Ky është hidratanti që po përdor nga Geek & Gorgeous. Tashmë e dini ju që unë i kam të gjitha i marr tek Biutene, por i gjeni edhe në farmaci kudo tjetër. Thjesht po ju tregoj brendin që po përdor, është shumë i mirë ky hidratanti. E mbaf fytyrën dhe kurën si bebë. Dhe kështu kam bërë që pikat, i kam bërë klasik fare thjesht. Edhe vetullat i bërë lamination. Nuk është se kam shumë vetull për t'i bërë lamination, po hajde më. Janë ca shërbime që nuk i bëjmë dot, kemi diku që në verë që si kemi bërë dot. Vetullat kam më shumë se një vit që si kam bërë ato që bëja nano shade. Edhe kështu. Tani nesër duam të shkojmë fillimisht në qytet, pra në Dubai, kam parë një kafe super të bukur, minimaliste, të mamë si këj muri, mund shkoj të i njajti vibe gjithë kohës, por që realisht më pëlqen këlloj vibe-i dhe për foto, dhe për video, dhe për syrin, se nuk është gjithë qka për foto video, ne shkrepim foton 5 minuta, si do mos mua që më është bërë rutin, nuk është se me duhet një orë që më të bëj foto ose një orë që të bëj video, realisht nuk është se me merë shumë ko, më shumë me merë ko editimi videove,
se sa të bërit video. E kam shumë të thirë, sepse aq normale më është bërë dhe i kam gjërat përmensh për hapat përmensh. Kështu që nuk më bën problem kjo pjesa. Gjithmonë fotot, videot, contenti është plus qefi që ne bëjmë. Pra është 50-50, ne bëjmë dhe qefin, bëjmë dhe contentin, i bëjmë gjitha. Edhe sikur mos të bëj content, ju jeni aty që thoni gjithkohës, Alda kur të na bësh video e kështu me radhë. Dhe unë e quaj si pjesë të rutinës, nuk është diçka që mua më mundon fare, por duke parë dhe periudhën që unë ndodhem, nuk dua vërtet as të sforcohem. As të lodhem më tepër se ç'duhet, po mundohem t'i bëj gjitha nga pak, edhe të bëj qefin tuaj, qefin e vetes time dhe çdo gjëje. Që t'jem brënda dhe të ndjem happy, dhe më thënë, kur unë arriti bëj gjitha nga pak, unë ndjem shumë e lumtur, kur s'bëj si kur njëra nga këto, më duket vetja që kam lënë diçka dhe nuk ndjem mirë, gjithmonë kur nuk e bëj diçka, nuk ndjem mirë, edhe pse s'kam bërë YouTube-in këtë periudhë, pa tjetër që e kam patur të theksuar mungesën e videove, thjesht e shikojat pa mundur dhe ishte gjëja më mirë që mund të merja pak kohë dhe të fokusohesh të ato gjëra që vërtet janë 100% rëndësishme për mua, jo se së është YouTube-i dhe kontenti, njerëzit që më ndjekin, pa tjetër që më vlerësoj çdo lloj gjëje, like, comment, subscribe, gjithçka, realisht gjithçka, pavarësisht se nuk po më del koha, nuk e di, nuk dua stan koha, mas ta bëj kështu, sigur gjithkohës nuk me del, realisht nuk me del koha, sepse duhet të kemi edhe pak kohë për familjen, duhet të kemi kohë për rojen, dhe unë kur jam e rojen, mundohem, dhe tani më është bërë rutinë sa që harroj të bëj foto dhe video, që vërtet ta shijoj që shkojnë në një vend që unë nuk dua të përdor telefoni, okej, është të pashmangshme, njerëzit marrin telefon, puna me telefon është të pashmangshme, sepse është të pandashme nga gjithë puna ime, çdo gjë që bëj nga jeta ime. Por, mundohem që vërtet ta shijoj me ato, periudha që shkoj, kaloj me prindërit, prap nuk qiroj, nuk bëj foto, sepse mundohem vërtet ta kushtoj ta ato, pak me si po e gjej atë kohën, kështu që edhe atë kohën unë ta shfrytëzoj duke bërë video, duke bërë prapa skena këto gjërat me radhë, mendoj se është e tepërt. Mbas një moment të dy që gjërat do jenë vënë pak më shumë në terezi, pra nuk me duan mua gjithkohë si për koke. Mund të kem hapësirë më të madhe, prandaj them që një ditë do jem shumë aktive në YouTube, e di, e ndjej, sepse është diçka që dua, por duke qenë se e di shumë mirë që ndoshta s'është momenti, se vërtet ngarkesa bën të vetën dhe nuk dua të sforcohem, nuk dua të bëj video sa për thënë, nuk dua të postoj një content të mërzitshëm. Pra unë i mendoj të gjitha detajet, mbase për dikë çfarë do lloj video që unë postoj mund të jetë shumë e bukur, mjafton të më shikoj mua, duke folur, gjëra që unë bëj, është shumë e vërtetë kjo pjesa. Por që në fund të ditës mundohem që mos të jem e mërzitshme, mos të bëj të njëjtat video, e di që her pas here kam bërë të njëjtat video, por mundohem vërtet të bëj atë që unë bëj, thjesht nuk e tregoj dot gjithçka sepse është disi e pamundur. Unë di që të kjo video po zgjatem këtu, por gjithmonë dua të jap një lloj sqarimi kur mungoj gjatë në YouTube, më duket sikur po nuk e bëra, më duket sikur po tregoj më në madhe ndaj jush dhe nuk po jap asnjë sqarim, thjesht po postoj një video me disa imazhe që ala nuk fle dhe nuk na sqarohet, edhe thjesht më duket sikur jo, nuk e bëj dot. Që prandaj mundohem t'ju jap sqarim, po ju pusës më thar. Edhe ju tregoj pak a shumë çfarë ka ndodhur pse s'kam qenë aktive. Se është tjetër gjë kur je aktive poston një herë në javë sikur ose dy herë në javë dhe gjaj e dini se çfarë bëj dhe nuk kam se të flas shumë, shpjegon, tregoj më shumë se ç'duhet. Por ma besoni dhe amitia më marr shumë kohë, koleksionet e reja, mundohem të jap maksimumin tim. Dhe pse ndërkohë jam një mami, një familjare, jam në një periudhë që unë her pas here kam lodhje, luhatje humori dhe gjitha gjërat që ndodhin gjatë shtatzanisë, gjitha mamat më kuptojnë shumë mirë. Kështu që thjesht përqafoni kaq sa po bëj. Për mua çdo koment, çdo like, çdo subscribe do thot shumë. Është vetëm ajo që më motivon që unë të ribëj video. Kështu që unë vlerësoj faktin që juve komentoni dhe kërkoni video dhe vazhdimisht
me thonë në Instagram dhe rrjetet tjera sociale pse nuk poston video. Kështu që ndjehem shumë mirë kur ma thoni, dhe sa më shumë ma thoni, aq më shumë them po, kërkojmë video, duhet Alda të bësh se s'bën, duhet ta shtrydhësh veten dhe pak ti bësh pse jo. Edhe pse do më ndihmoj edhe goca që më ndihmon me kontentin te Instagram jam i tjes, pra do më ndohem që unë vetëm të gjyroj video edhe të më ndihmoj me editimin dhe gjyra, se edhe pak mbas lindjes nuk do kem kaj shumë hapsirë të lirë që unë të përdor telefonin ose të jem me qetë për të edituar, për që nëse fokusin 100% do e ketë baby, puna dhe gjdo gjë tjetër, kështu që pëmëndohem të bëjmë më të miren. Dhe doja vërtet dhe juve, si që po shprehe me juve tani këtu dhe ju të më shpreheni gjithë ndjesit për këtë periudhë dhe për çdo gjë tjetër, pyetje që keni, se mbas atë kujtohem, duke qënë se jetën e kam shumë të shpejt, pra bëj shumë gjëra gjatë ditës edhe gjatë javës, dhe një herë nuk e ndaj fokusin, për shembull një fokus të rëndësishëm të ketë pjesa e bebit, pjesa e roj, pjesa e punës, pra aq shumë shpejt ndodhin gjëra, sa që edhe unë e harroj t'i përmend, pra kur i kalon shpejt nuk i memorizon disa gjëra, harron t'i përmendesh, më duket sikur e di njerëzit, më duket nga që e din gjithë njerëzit që i kam afër te puna, jam me një staf shumë të madh dhe kjo se e din ata, më duket sikur e din gjithë dhe ky është problemi im, sepse me idejnë që e din, ose e kam postuar Instagram ose TikTok, me duket si kur tani është pa nevojshme ta përmend dhe njëherë. Ky është një problem që kam hasur këtë periudhë, që jam munduar t'jem aktive edhe në TikTok edhe Instagram, po edhe kur t'jem në YouTube, me duket si kur sa doj që unë dua të ti të regoj gjitha gjëra që kam bler në YouTube e ku do tjetër, kuj vjerë alla YouTube i them, okej, se i kam parë duke të kota një t'i postoj dhe këtu. Kështu që dua për gjitha gocat ose të gjitha ato që me ndjekin, më komentojnë që të ndjekin vetëm YouTube, edhe unë ta kuptoj që duhet se s'bën t'i postoj gjitha gjërat në të gjitha rrjetet sociale, sepse ju nuk i shikoni dhe atje. Okej, kam shtypjen një pjesë e njerëzve, me ndjekin në të treja platformat, base për ata bëhem e mërzitshme duke e treguar disa herë, por gjithmonë tentativa është që ta tregoj për ta parë njerëz të rinj që nuk e kanë parë. Kështu që më thoni në koment, nëse më ndiqni vetëm YouTube, nuk keni Instagram, nuk keni TikTok, mua do më interesonte shumë duke e kuptuar që ju keni nevojë të dini gjitha ato gjëra rreth meje, sepse s'keni nga ti merrni vesh në asnjë rrjet tjetër. E di që YouTube-i si që hapu në shtëpi në televizor kur duhet të bëj punë ose të hajë mëngjesin, pi kafe në mëngjesit dhe më duket sikur kur shikoj ato YouTuberët e mia të preferuar, më duket sikur marr atë energjinë e duhur dhe nis ditën shumë mirë. E njëjta gjë e di që edhe juve një pjesë nuk kanë mbase TikTok, Instagram dhe hapin vetëm YouTube-in në televizor edhe më shikojnë aty, kështu që më intereson të di dhe këtë. Tani nuk po zgjatem më, rutinën e darkës e bëra, thirr të përdor dhe kremin anti-stria për barkun, që është kjo nga Suavinex, këtë po përdor. Unë gati e kam diku këtu, se kam përdorë shumë, së në mos të muajt e fundit, po kam stria, nga që të zënja parë kam vërtet shumë, e vetëm ato më janë hapur, duke qënë se e kam tendencën për stria, e kam gjenetike, ama dhe u shëndosha shumë që të zënja së parë. Tani në të dytë nuk është se ka dalë në një rres, unë i mbaj më të gjitha, por që ato që i kam patur më janë zgjeruar. Gjithsesi unë dua ta mbaj të hidratuar, nuk po përdor krimin që unë mos kem stria ose mos shfaq ndonjë stria re e me radhë, kjo pa tjetër që është më e mirë e mundshme, por tentativa ime është që ta kem lëkurën sa më të hidratuar, sa më elastike që edhe kur hapët të ketë elasticitet sa më shumë. Se po merret gojë tani se jam lodhur, jam të përgjumë të shise. Gjithë ditë nuk kam fletë, jam shumë kesh me gjumin, edhe pse mund kemë nësi për të fjetur, nuk fletë do të rogerë të fletë 5 minuta që kanë duke gërhitur. Edhe në darkë me del gjumi, po më dolle do një orë, 2 orë, 3 orë, më varet nga dita që të marë gjumi. Kështu që jam pak kesh, ndaj me duhet të marë energji për nesër dhe të pushojmë. Nuk kërë se të bëjmë diqka tjetër, se arroba të themë po dolle. Për të ngrënë kemi përositur këtu për në dhomë, na vjen për pak, kështu që kështu. Të një t'ju them natën dhe shihemi nesër me gjërat të reja dhe të bukra. Ju kam shumë gjanë, sinqerisht,
edhe ju kam gocat më të mira. Kaq. Natësh, jemi nesër. Nuk e di se sa do flas më në këtë video. Uroj që jo, se di që do bëhem mërzitshme. Por kaq për sonte. Mirëmëngjesi, ne sa po jemi mësuar, jemi larë fytyrën. U veshëm dhe dikim për të ngrënë tani mëngjesi. Mirëmëngjesi, Rogjeti. Edhe po dalim, sot qik më heret, është ora 9, tham që të dalim, por jashtë është vrentur, nuk e di që pati, ishte mirë koha. Ja, shikojni. Edhe dje ka qënë këshu gjysë për gjysë, momente vrentur, momente djelë, sot është komplet e zymët si ditë, por mirë, mirë. Nuk kanë kohemi. Tani, ikim që të hajmë gjesin. Një ditë të hanë herët, të njësim ditën herët. Edhe, sot, ndje me fryrë. Më mërë telefonën tim? Okej. Kartën në mërë? Dhe të tani. Si si është në grotë, po si është si vapën në shiu. Besoj se do bëj shi, se kështë është koha kështu. Base, për nuk kam e ndarë. Përshën se gjysë më atje, të qëmë vrejntur, sot është gjithë dita. Së kishtë asë sunset. Dojnë më brëmë, të rukë topi atje, sepse kështë a parë që fotë dalin super me sunseti. Ditën e parë ishte super sunseti, por ne nuk shkuam, se kapëm dot. As ditën tjetër, dhe dje që arritëm të kapëm orën, do t'i që nuk ishte fare sunset, sepse ishte kështu koha. Kështu ndodhë më njëherë. Këti, dhe gjoni të serima të zogjve? Këmë si shumë bukur. Ka një ngjësi shumë këtë bukur. Dhe në marë male për këtë qëtësim këtu. Realisht në ka bërë shumë mirë sëpse këshim nevojë shumë shkëputja nga realiteti, nga telefonatat, nga takimet, nga shumë gjëra tjera. Këtu jemi fikë fare dhe jemi munduar të shijojmë momentin, gjë e mirë se këtu jemi dy orë para, edhe jemi para botës, atje, para Shqipërisë, edhe e kemi në në dorë, për gjithdo gjë, se kemi marruar gjysmën e gjërave, kur njerëzit për shembull janë zgjuar. Tani që është ora 9, atje është ora 7, një pjesë e njerëzve, kanë dalë për punë, nuk e kanë mendjen të ne. Plas për atër që kemi komunikim për punën, jo pjesat tjetër. Një ti të rëgëj dhe një pamje, të vishën se nuk kemi marrë qdo ditë këshu, ti të rëgëj dhe një pamje, kjo është rruga që shkojmë ne për tek mëngjesi, është restorant të tjerë. Kjo është pjesa pëshinës, kjo është për të rritur, ndërsa në në tjetër është dhe për fëmi, po nuk është ka në ndryshim thjeshtë në thellësinë e pëshinës. Jose ka nëj aqua park, është e thjeshtë gjitha në dhej. Për bëj turin që shkojmë për nga në gjesin. Edhe nga kjo anë është rooftopin, fa. Sa bukur, sa bukur. Sa bukur, Mario. Në që s'ka muzi. Ka këto atë sërimat, korba, qajnë këto. Edhe mund të adë gjoni të ma. Êshtë një kopsht, mund shkoni për të pra kopshti. Ja, tu ka muzikë. Jemi bërë gati, kam bërë këto make-upin se që bërë qëtë ditë, shpejt e shpejt. Kjo është dhe veshja jonë për sot. Të sandalet janë super të bukra dhe të rehaqme.
kam blerë së fundmi. Është një set i ri nga Amitja, është tepër i bukur dhe i veçantë. Ëndërthurë kjo linoja me lule me këtë linon lisho. Dhe më pëlqen shumë, pantallonat e shkurtra, patjetër që i kam personalizuar sipas masës time, sepse kuptohet prej barkut dhe prej kileve, por është shumë e bukur, shumë e bukur. Dhe kështu jemi bërë gati, taksinë e kemi bërë booked që mbrëm, në orën 12:30 që të jetë këtu, dhe qytet e rirë sot jemi më herët se taksia. Pra, jemi duke pritur taksin, dish herë nga ka pritur 5 minuta taksia ne. Që që kjo është arritje. Si që thash dhe mbrëm, ne të shkojmë të një lokal fillimisht në Dubai, pasaj të shkojmë tek një resort i bukur pëshina këto. Gjatë u kësë Erdem të kotë Erion. Që një ditë e gjatë. Jemi lodhur, por kemi kaluar shumë bukur. Kjo hoteli është, nuk e di, fantastik. Gjë e më bukur ever.